Mirë, themi dhe njerë këtu në dita jonë, mirë mëgjesi që gjitha, mirë se keni ardhur në program. Zotë martë në kemi kolegun ton Angelo Aruni, me cilin flasim bi tema ekonomike. Nuk do të përjashtim asë kjo e martë, Angelo është këtu, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, Angelo. Mirë mëgjes. Pa, kemi tema interesante, por besoj më e mira, për pare se të fillim dhe të i komentojmë, ndjek me njerë insertin, si thua që të kuptem akoma dhe më shumë dhe të leshikuesit, ndjekim dhe rikthemi pas tek në studio. Qeveria e re e Kosovës ka ardhur me një program të bazuar tek ekonomia. Në fjalën e tij në seancë plenare, Albin Kurti prezantoi kabinetin me 15 ministra të riorganizuar për të ulur shpenzimet për paga e luks dhe për të rritur ato për investime. Një qeveri për punëtorët, e gatshme të ndërmarrë reforma thelbësore në arsim, shëndetësi dhe orientuar nga industria, bujqësia dhe teknologjia. Koronavirusi ka paralizuar një pjesë të ekonomisë kineze dhe qëndron tashmë si hije mbi të gjithë botën që mund të vuajë pasojat. Kina është sot halka më e madhe e rritit të tregtisë botërore, me pjesë pajisje dhe mallra që prodhohen atje për t'u shpërndar më pas në të gjithë globin. Rrjedhimisht, efektet në rast se situata do të rëndohet, do të shtrihen edhe në Shqipëri, të dukshme veçanërisht në shtrëngtimin e disa produkteve të veçanta. Kur kanë kaluar mbi 2 muaj nga tërmeti 26 nëntorit, qeveria duket se është gati të miratojë një plan masash për bizneset e dëmtuara. Ministria e Financeve ka propozuar lehtësi të ndryshme, si njoja në bilancet e gjitha dëmeve dhe shpenzimeve për riparimin e tyre, po ashtu do të shtyhen në kohë të gjitha kontrollet e planifikuara në këto subjekte, si dhe do të paguhen me prioritet rimbursimet. Mirë, e nisim nga fundit me, si thua, i fundit si lajm apo atere, duke që se kjo ka të bëjë me tërmetin dhe tërmetin, kemi natyrisht efektet e koronavirusit, por edhe të komentojmë paksa edhe 3 miliardë euro ishte buxheti i Kosovës. Që parashikon të arrihet në Kosovë vitin 2020 është 2.4, që do të jetë një kapërcim i madh me 600 milionë euro të paktën brenda një mandati. Si të duket, si ku, misë është edhe herë gjanë më besoj për të shprehur ato prioritetet e qeverisë, por që si mendon, ku do të shkojnë më tepër? Në fakt, fjalimi, punësim, ka thënë Albin Kurti, fjalimi Zotit Kurti ishte i qartë, por në një pjesë ishte edhe populist, duhet ta pranojmë, për shkak se një qeveri nuk mund të ketë 40 prioritete siç e ka të listuar në programin 40 prioritete, që nga arsimi, shëndetësia, bujqësia, edhe çdo gjë imagjinueshme, teknologjia, të rinj, punësimi. Do të jetë një qeveri sigurisht që do të ketë në fokus të reduktoj shpenzimet e panevojshme për luks, reduktimin ndjeshëm i numrit ministrive, zëvendës ministrave, por në realitet numri i punonjësve të administratës nuk do ndryshojë. Ai premton që do të bëjë subvencionim të pagave për një pjesë të punonjësve në privat, në mënyrë që të rritet rroga, por edhe të ketë mundësi që të shtohet sektori privatit punësuarve në Kosovë. Megjithatë, nëse duam që të prekim ato detajet ndoshta më do me thënë se të këti programit të ri qeverisës nga ana ekonomike, është sigurisht fondi sovran i Kosovës, është korporata investimeve shqiptare që na vjen në këtë rast me një ide të qartë, pasi ka disa projekte konkrete, është Trepça, është Keku, janë ndërmarje ekzistuese në Kosovë si Telekomi apo Posta, të cilat nuk do të privatizohen, është tipike një qeverie të majtë të dojtë që ti mbaj për vete këto prona shtetërore, këto asete dhe ti zhvilloj ato dhe pikërisht këtë do të bëj. Le të shikojmë nëse menaxhimi i tyre do të jetë i duhuri. Deri tani ato kanë qenë asetet e shtetit të Kosovës, po themi, por është problemi është me mënyrën se si janë menaxhuar. Njëtë kur thot Albin Kurti që buxheti i ri do të jetë 3 miliardë, thjesht një kuriozitet i imi profan. Ishte 2.4 dhe shkon në 3 miliardë. Ku i gjen këto 0.6 që shtohet? Kjo do të shtohet brenda një mandati, nuk do të absolutisht nuk do të jetë brenda një ai supozon që të formalizojë ekonominë, do të bëjë një proces vetting, është shpesh një projektim që pra është një projektim në cilin do të arrijë në këtë nivel borxhi i Kosovës. Kujtojmë që ai i Shqipërisë është rreth diçka më tepër se 4 miliardë euro në këtë moment. Kështu që do ishte i ndjeshëm për Kosovën, duke qenë një vend i vogël. Do ishte një absolutisht shumë ndjeshme, formalizimi i ekonomisë është një pjesë edhe thithja investimeve nga diaspora, nga bizneset. Kujtojmë që për bizneset ka edhe një paketë interesante, do të krijohet një bankë zhvillimore e Kosovës. Çfarë do thotë kjo që vetë shteti do të jap kreditë të buta për bizneset, të cilat duan që të zgjerohen apo të shtojnë numrin e punëtorëve. Mirë, është herët mbase për të folur, por të shikojmë vërtet se si do të shkojë. Megjithatë, sot në 11 fillon aventura e paqëjuar, aventurë, po aventurë shpresojmë pozitive për Kosovën. Shpresojmë që po. Atëherë, 18 zona të reja për zhvillimin në kuadrin e programit të qeverisë pra për ndërtimin. Janë 9 në Tiranë, 1 në Shijak, 2 në Kurbin, 3 në Kruj, 1 në Durrës dhe në Vlorë.
ku konstatojmë konkretisht? Pra çfar ka ndërmend të bëjë qeveria me këto 18 zona? Mund ta quajmë të mbyllur pastaj në mënyrë definitive problemet e hallet e njerëzve që kanë humbur shtëpitë? Do të jetë vështirë ta quajmë të mbyllur pavarësisht faktit që janë 18 zona zhvillimi ku do të ndërtohen lagjet e reja, pallatet e reja. Pra nuk do të kemi ndërtime në veçanërisht në zonat ku prish një pallat do të ngrihet një i ri, do të vjen pikërisht këto zona. Do duhet një mbështetje e madhe me infrastrukturë për këto zona të reja, pasi nuk është vetëm ndërtimi një pallati apo një lagje, po është e gjithë jeta ekonomike e atyre banorëve, të cilët në shpeshherë do të zhvendosen ndoshta edhe me kilometra të tëra nga vendi ku kanë nga zona ku kanë pasur shtëpinë drejt këtyre zonave të reja. Kështu që do të jetë jo e lehtë. Çfarë dim për këto zona deri tani, sepse një gjë që mua më ka bërë përshtypje është që qeveria flet ose të paktën disa nga zyrtarët kur kanë folur për këto zona do jenë të projektuara siç duhet, ona ata do të kenë hapësirat e parqeve, do të kenë hapësirat për fëmijë, do të kenë lëvizjen, do të ketë parkimin, do të ketë gjithçka pra që këtu të jetohet ashtu siç jetohet. Dhe nuk ka se si të mos të shkojmë mendja ndërsa dëgjon këtë që çfarë ka ndodhur pasaj me gjithë zonat e tjera të qytetit. Është pra ti thua, ok, qeveria kupton ka këtë që pas ka nevojë për hapësira, ka nevojë për parqe, ka nevojë për edhe tek këto zona të reja do t'i siguroj. Çfarë bën kontrast me mënyrën se si është sjell me pjesën tjetër të territorit. Po në fakt pikërisht kjo që thua Blendi është që qeveria gjithmonë i ka pasur këtë prioritet, kemi hartuar master planin për çdo bashki, kemi deklaruar zona zhvillimore si bulevardi i Tiranës dhe ende kanë kaluar vite që kur u miratuar ajo pjesë, që kur u ushtrua, që kur u inaugurua ajo pjesë rrugës dhe ende nuk është plotësuar me infrastrukturën mbështetëse. Kështu që edhe këto pallate, qeveria ndërton pallate përmes entit kombëtar të banesave dhe ato shpesh përfundojnë në zona të cilat nuk kanë akses, nuk kanë rrugë të shtruara dhe vetë bizneset që jepen për 2 lekë poshtë, aty pallati nuk blihen për shkak të kësaj mungesës së infrastrukturës. Megjithatë, ajo që më bën përshtypje është që tek këto 18 zona, nëse kemi Durrësin që ka qenë qyteti më i prekur nga tërmeti, këtu kemi vetëm një zonë në Durrës për zhvillim dhe janë 9 në Tiranë. Ka ndonjë, si thua, strategji në mënyrën se si janë përzgjedhur këto zona dhe si është menduar të ndërtohet? Në fakt janë përpjekur që të bëjë gjithçka mbi studimin gjeologjik. Për shembull, zona Kënetës ka qenë nga më të dëmtuarat në Durrës. Nuk do të ndërtohet, do të thuash, apo është vështirë që të ngrihen? Do të jetë vështirë, por gjithmonë do të jenë ato kushte teknike dhe standarde, por kujtojmë që është edhe një zonë rurale dhe për zonat rurale qeveria ka premtuar grantet posaçme, nuk do të jenë një vlerë konsiderueshme. Janë gjithashtu puna e organizatave që qëndrojnë pas që kanë marrë përsipër ndërtojnë zona të ndryshme të Shqipërisë dhe kanë cilë dhe këtë projektin e këtyre shtëpive parafabrikat të cilët tashmë janë në një akt normativ dhe duket se do të bëhen realitet paktën për pjesën e fshatit. Por gjithashtu qeveria ndalimi të hapi i fundit që ka marrë është miratimi masave konkrete për bizneset e prekura. Kishte ardhur edhe Partia Demokratike me njëherë pas tërmetit me një plan prej 5 masash. Një pjesë janë pranuar tashmë vonë 2 muaj pas propozimit, një pjesë tjetër janë sjellë në një formë tjetër. Për shembull, njëoja në bilancë detyrimeve. Partia Demokratike kishte thënë që të përjashtojnë nga tatim fitimi çdo lekë që hidhet për të rindërtuar apo për të investuar nga materialet e dëmtuara, është praktikisht e njëjta gjë. Ndërkohë ajo që nuk është bërë është thjesht nuk janë fshirë detyrimet, por janë shtyrë në kohë. Kjo është. Kështu që do të ketë një farë ndihme, po themi për ato biznese që preken nga tërmeti. Megjithatë, një gjë që është ende aktive është koronavirusi. Dhe Kina është njëri ndër prodhuesit kryesor në botë. Gjasat janë, nëse kthen gjëra përmbys në zyre, kudo që shumë gjëra janë bërë në Kinë. Si do ndikoj koronavirusi? Si po ndikon deri tani? U bë ca kohë, u zbuluan në dhjetor, kështu që gjithë muajin e kaloi. Mbi ekonominë, flasim të Kinës, globale, po pse jo edhe të Shqipërisë, për marrëdhënit që ajo ka me këtë prodhues. Në fakt, për të analizuar gjithmonë impaktet të tilla, ekonomia mbështetet gjerësisht tek historia. Patëm virusin e SARS-in, nëse kujtojmë, para më shumë se një dekade, e cili pati një impakt jo të vogël, aso kohë llogaritej në 60 miliard dollar. Dhe atëherë Kina përbënte vetëm 3% të ekonomisë botërore, kishte një enorm rritje ende të lartë, por që fabrikat e saj prodhonin gjëra të lira, prodhonin bluze apo lodra 2 lekësh, të cilat
tashmë janë zëvendësuar me industri tjetër gigante të fokusuar tek pajisjet elektronike, tek tashmë çdo pjesë, jo vetëm për elektronikët, por edhe kompanitë vet nuk e din, ato europiane apo amerikane që prodhojnë nuk e din nëse do të preken apo jo, pasi ka qenë viti i ri kinez, i cili ka pasur një ngadalësim të fabrikave, një mbyllje të aktivitetit të prodhimit të pritshëm. Dhe tashmë me vijimin e kësaj situate do të shohin ato impaktet në plan të parë, nëse iPhone-i do t'i mungojnë kamerat për të bërë telefonat të rinj, sigurisht që do të pasqyrohet në më pak celular tashmë në prag të modeleve të reja që anoncohen vit pas viti. Megjithëse me aq sa dim deri tani nuk është se pritet që fabrikat kineze të si thua, ulin qepenat e të fikin dritat, është kjo diçka që parashikohet apo një skenar i mundshëm? Në fakt nuk bëhet fjalë për mbyllje masive, do të preket sigurisht tregu kinez, për shembull, tregu kinez është sot tregu më i madh i automjeteve, pra prodhuesit e automjeteve shesin më shumë makina në Kinë, është një ndër tregjet më të mëdha të smartphone-ve. Tani ka filluar të blejnë makinat. Sigurisht, por ajo që mund preket dhe këtë ka treguar edhe katastrofa në Japoni aso kohë kur ndodhi edhe tsunami, që një fabrikë vetëm sikur të mbyllet dhe ajo të prodhojë një diçka që është e vetme dhe unike në botë, krijon një efekt zinxhir në të gjithë rrjetin e prodhimit. Po mirë, kjo si mund të ndikojë në Shqipëri? Se natyrisht në si thua, në aspektin paksa makro e kuptojmë që ka ndikim. Po me Shqipërinë konkretisht, edhe në Shqipëri kemi mjaft marrëdhënia me Kinën ekonomike është në hapa cilësor apo jo? Po sigurisht kemi pjesë një prodhimit ka kompani të cilat fatmirësisht nuk janë të ndodhura në zonën e prekur nga koronavirusi, të cilat operojnë lidhje të ngushta me biznese shqiptare, për cilë pajisje elektroshtëpiake kryesisht. Megjithatë që do të ndihet nëse kjo situatë vazhdon, taksojmë nëse vazhdon dhe stoku aktual i pajisjeve të cilat vinë nga Kina apo komponentëve të cilave një pjesë vinë nga Kina, nëse ky stok do të vijë drejt ekzaurimit, pra shitjet do të jenë më të mëdha se parashikimi apo nuk do të ketë një furnizim të mëtejshëm, do të ketë një rritje të çmimit për iPhone-ët, për elektroshtëpiakët, për televizorët, për çdo pajisje tjetër ku ti bazohesh. Po ashtu do ta ndjen edhe vetë shqiptarët që bëjnë blerje online. Pasi AliExpress është një nga platformat kryesore sot e e-commerce-it në Shqipëri. E kanë vënë re, besoj, ditët e fundit që janë vënuar shumë dërgesat, pikërisht, absolutisht. Ka dhe nga ta që nuk i të rejshin, se kanë frikë se mos marrin në po, virus. Po, kjo është edhe një shqetësim i vërtetë. Që ne e sharuam tu me që akere, me që se kemi këtë informacion, kishim doktor Harë që njëmë e kaluar me cilin folëm, këto viruse nuk mund të vinë me pakot nga Kina. Një virus nuk bjeton do të për disa ditë sa që duhet një pakoje që të mbrijë deri në Shqipëri, kështu që ajo nga ajo an mund të porosisni klik irisht. Por pra bëhet fjalë për ti e përmendë pra porosit online që mund të ndikuara shumë nga mallrat, mund të ndikuara sepse vin nga Kina. Çfarë tjetër na lidh me koronavirusin, të paktën nga ana ekonomike në këtë pikë? Të paktën turistët kinezë janë gjithmonë ata turistë grupi më i madh i turistëve në botë. Është tjetër problem. Absolutisht ishte një trend që po vinte edhe në Shqipëri, ne bazonim sidomos vizitat nëpër muze apo në Kalapë apo atë. Kemi parë të gjithë në rrugë të qytetit që janë grupe të mëdha. Do të ndikojë sa do të jetë efekti në ekonomi? Ndoshta këtu mund të lëmë për debatuar për shkak se paktën turistët kinezë që vinë në Shqipëri nuk shpenzojnë shumë pasi vinë me paketa dhe janë edhe ndoshta pak gjirokastrit, ndoshta kanë një gen të fshehur diku, nuk shpenzojnë. Preferojnë të shpenzojnë vetëm për autobusin dhe për atë që kanë paguar për hotelin apo çfarë përfshin tjetër paketa dhe nuk blejnë asgjë tjetër në dyqane. Këtë do ta ndiej gjithë edhe Evropa mbi të gjitha që duhet thënë turistët më të mëdhenj në Evropë janë gjithmonë vinë nga Kina, kështu që shikojmë se si do të shkojë. Por një shtrat duhet një shtrat patjetër. Është interesante kjo, realisht shumë nga kompanitë evropiane kur hyn fillimisht në Kinë, kishin bërë plane bazuar në mënyrën se si konsumonin amerikanët dhe evropianët dhe panë që kinezët nuk konsumonin ashtu. Një të janë të shumë të numërë. Ka një tendencë drejt kursimit që është endjeshme, po të krasësh me përëndimorët. Mirë, jemi në fund të kësaj hapësire. Faleminderit, Angelo, për temat interesante. Na i si gjithmonë. Faleminderit. Angelo Aruni me ne çdo të martë, zotrim për të folur për ekonominë.